Kategoria e dytë e futbollit shqiptar nisi të shtunën ndeshjen e javës së 9, duke luajtur katër sfidat e para. Në ballafaqimet të kësaj dite, njëra prej tyre është mbyllur me barazim me rjeta të paprekura 0-0 dhe 3 fitore, dy prej të cilave nga skuadra udhëtuese. Barazimi është regjistruar në Barbulush, aty ku skuadra vendose Murlani nuk mundi të marrë më tepër se një pikë ndaj mysafirëve të Ilirisë nga Fushkruja. Ndërkohë në Koplik ka fest, pasi skuadra vendose e drejtuar nga trajneri Dritan Smaili ka dalë fituese me rezultatin 3-1 ndaj ekipit mysafir nga Kuçova, naftëtarit. Pjesa e parë mbyllet me rezultatin 2-0 për Veleçikun. 45 minutat e dyta të kësaj ndeshje regjistroi një gol në secilën port. Fillimisht janë miq nga Kuçova, që shkurtojnë diferencën me rezultatin 2-1, por kjo nuk zgjati shumë, sepse është Tragami, 73-ën minut, shënon golin e tretë për vendasit. Rezultat ky që qëndron në fuqi deri në fund të ndeshjes, duke i dhënë fitoren e merituar skuadrës së Veleçikut me rezultatin 3-1. Dhe e ngjit Veleçikun në vendin e tretë me 18 pikë. Unë realisht nuk naqëm kur, edhe po të fitoj 5 apo 6-0, prap dëgjaj problemet që mund të hasen gjatë ndeshjes. Megjithatë, duhet të them fjalë mira për djemt, pasi i dhan maksimumin dhe besoj që fitoi skuadra më e mirë përgatitur, dhe ajo që ishte gjithë kohës pranë fitores, kështu që kuptohet respekt për kundërshtarin, sepse edhe ata kanë pretendimet e veta. Por sot mendoj fitoi skuadra që vë më tepër. Ndërkohë që naftëtari mbetet në vendin e 5 me 13 pikë. Ndeshja shumë e dyluftuar ka qenë edhe ajo e luajtur në Shënkoll, ku skuadra vendase me të njëjtin emër është mundur me rezultatin 2-3 nga Gramshi. Dy golat e shënuar nga Leshi u zëvendësuan nga 3 rjetat e miqve, që të tre nga futbollistët e huaj. Romero Perlata, 2 gola, dhe Gomez Villegas, 1 gol. Në Bulqiz nuk ka fare histori, sepse skuadra mike Valbona e Tropojës me një dominim total. Për mes golave të Muziut, Balës, Punavis, Jaupajt, shpërtalon vendasin duke i mundur me rezultatin e thellë 0-5. Skuadra tjetër e qarkut të Shkodrës, Ada e Velipojës, që konkuron në grupin A të kategorisë së dytë, ndeshjen e vet do ta luajë ditën e martë duke pritur në fushën sportive Adriatik Sopotin, kryesues të grupit A me 19 pikë. Kjo ndeshje është shumë e rëndësishme për Velipojakët, të cilët duke qenë në vendin e fundit të renditjes do të kërkojnë patjetër pikët e mbijetesës në kategorinë e dytë.